Navet evher? Navim Smaile Spirtia. Apo Smaile al pishta te tishki di binim, lësar kaishe e u qie, unë që dhe kënu jo? Av Khalitja, je bobo kolona, shu au mërina shmëra moa. E vja që te dhe, qie, e vja këtja gjëgareje, e vja qie? Na, këtja gjëgareja. Av je gjëgareja alë rebor je bëqem, av hadri shëgja, pjero vë më bëkate, as pëve dhe rishkje të thëmëm, pëve haja, av ha bëzhujna, av bëzhujna, as pë dëdërim, a pë ke rizëm. Av ha kërëgja, av hula av tështë më të dhëna, av haji sëbërë më të dhëna. Kari rrune ki tarif bëki? Av staubere me të dhena, je bobu kolona, haja azminin bi oger, je kalune, je gjigore, je votë shtona. Vizho az korëm shtera, beshozi bitim bas khabere, av je bobu kolona, av shmëra ma, av ogerime e bëri. Homa hulit bërdoj, Atej bërbi bërki. Ha av ogeri ma bi. Av pishi haje dorona. Bërë av pishi haje dorona. Av ish dore qëtë bërë. Av ha gjavira. Gjavira. Av ha gjimë në hosti qëtë bërë në sta. Sta u bërë sta. Ana agrë pisho këtë. Bërë bërë. Ha vaja ogeri vi pishi këtë. Dhe gjerë të avë dhimonë uja ha. U haja sërë zorugo, sërë zorugo. Haja sërë zorugo, vakti ogru i leti, zorug të në gjemme. Bezhë ka kholu, shmara, Ve përske sohë bëkja, as veqat bëjshim ashtë shëvon, bobe me shëvon, dëste me dërmon, as hullet bërdëme, as hullet, kërëgjit qëtë, avë sëri vo sohë dhe bët. Je është bobu kolo dhe avë natë, janë avë natë të këturje ma bërja. Agër për pishu e të këti? A. Mashallah, e një pishime. Ava, ogi për tjave në ta mëre. Vejo, hargjoma, hulli më t'go, a shëvon, bobe me shëvon, dëste me dërmon, a u përzgove sohë dhe bi. E u dëmërë? Bële, av dëmërë, av hesëna, u avë haja bërë, kjavërë. Kjavërë, bërë. Bële, am bëjë stau bërë. Stau bërë. Jani, bobu kolo, gu t'jama stau bërë. Ogerime bërë zhizhvi bi, nash të dhëmat ogerë nabi, qakmak nabi, të të shtima nabi. Ma pëvi ogerë dhe kjerë. Jani të të shtoma habi, ma pëvi ogerë, kalunë oma habi, ma të doni sa kalunë. Ogerë zhëbëj shifë që kërënë, zhëbëj shifë që kërënë, ma hënë kohaz nabi, kohaz bi qohi nabi, ma qëllu toni, qëllu hëshkë, ma toni, ma të kërë kumë, Av ogjerë hama hulli të kjerë nevë dhe u dhigjerë të ma për shivë o kërë që e të kjerë. Saat kërë. Ere ola. Saat kërë. Jani të shki, që më kile pështë atë më dhime, më rakë kërë më gola vjeshtë qië. Vaj, ajë të sëpoz të kemë, së atë të gjëkash, zhbujtë asë gjallë sëpoz të kemë, avë përshërë të ashtë më zhikiri, asë gjallë sëpoz të kemë, asë të hozëm, të ve përshërë me, të përshozi biki, bëllo bëbë jo bëbë kolo, bëllo shmara bëbë një ma që jo kjavën. Spas. Ara ola, ajë së të rësë, spas kemë Ahmad. Arabi. Ara ola, të gjë harë.